Gjadit e së djeshme për një person nga Tetova dhe tre persona nga Gostivari janë përgatitur para shtresat përkatse për mos mbajtjene maskave mbrojtëse të fytyrës. Zyrtarët policor nga sektori për pun të brëndshme të tovë, në kuadrë të aktiviteteve të vazhdueshme kontroluese për zbulimin dhe sankcionimin e personave që drejtojnë automjetin në ndikimin alkolit. Në atëm prej orës 21 dhe në orën 3 të mëngjesit, kanë zbuluar dhe sankcionuar një mbëdhjet vozitës të cilët drejtonin automjetin në në efektin alkolit dhe një shofer në të tovë i cili kishte refuzuar të nështrohe testit të alkolit të njëndit janë përjashtuar me një herë nga qarkullimi, gjatë kontrolit janë konstatuar dhe sankcionuar edhe 32 shkeljet të tjera për të gjithë kundra vajtësit janë përgatitur para shtresa përkace, të cilë do të gjobjiten në shumën prej 250 dheri në 400 euro në kundervler të denarit.